Jakob Pim në studio edhe bashkë me ne tashmë është e mira për ta filluar dhe Lorenz Përblyse, përshëndetje e mira. Mirëmëngjes, Joard dhe Pranvera, mirë se ju gjej me Ziprita me u bashku këtu në studio me juve dhe me fillu edhe me Lorenz Përblyse, duke qenë se telefonuesit tonë po thuaj se ka kohë që po presin edhe po telefonojnë. Atëherë, mirëmëngjesi edhe njëherë për të gjithë shikuesit e emisionit Alarm, pra tani do të vazhdojmë me lojën shpërblyse realisht dhe unë pres me shumë kënaqësi telefonatat e juaja që ti kem direkt këtu në studio. E para se të vazhdojmë me lojën me telefonatat dhe me pyetjet, unë dua të falendroj sponsorin për ditën e sot me që është Poliklinika AMD. Pra ju të dashur shikues, fituesit e lojës shpërblyse do të marrin çekën në vlera të ndryshme nga Poliklinika AMD, të cilat pastaj mund të shfrytëzojnë ato për shërbime të ndryshme mjekësore sipas preferencës tuaj dhe sipas nevojës tuaj. Atëherë falenderojmë edhe njëherë Poliklinikën AMD dhe ndërkohë që vazhdojmë me telefonatat. Dhe kemi telefonatën e parë këtu në studio. Alo, mirëmëngjesi. Shëmsia, ju përshëndet. Mirëmëngjesi, Shëmsia, si e? Mirë, jo, hajni mirë. Mirë, faleminderit edhe ne. Si po kalene? Mirë. Shëmsia, ne po e shijojmë kështu çdo mëngjes me juve shumë edhe po kënaqemi edhe besoj që edhe ju me neve, Shëmsia, apo jo? Po shumë. Faleminderit shumë, Shëmsia. Atëherë, është hera e parë që je pjesë e lojës shpërblyse, Shëmsia, apo ke qenë pjesë edhe herave të tjera? Edhe një herë kam qenë. Edhe një herë ke qenë. Në rregull, Shëmsia. Atëherë, pa humbur kohën, po vazhdoj me pyetjen për ty edhe ti shpresoj që ti jesh gati. Po, patjetër. Hajde, Shëmsia, të vazhdojmë. Edhe të shohim se çfarë do të kemi për ty. Shëmsia, për cilin zhanër të letërsisë njihet William Shakespeare? Duke qenë se kemi zhanre të ndryshme të letërsisë, novela, e shumë zhanre të tjera, për cilin mendojnë se njihet William Shakespeare? Për ato epike, dramatike, për novela, për histori, për fabula, për çfarë mendojnë se njihet? Për epike mendojnë? Epike? Po. Shëmsia, përgjigja e sakt është zhanri dramatik ose teatror njihet William Shakespeare, duke qenë se veprat më të famshme të ti janë dramat të ti, si që është Romeo dhe Julieta. Kështu që unë falenderoj shumë që ishe pjesë e lojës edhe Shëmsia të pres me shumë kënaqësi edhe herave të tjera, ditën e mirë. Atëherë pra përgjigje e sakt ishte zhanri dramatik ose teatror. Atëherë vazhdojmë edhe me telefonatën tjetër. Alo, mirëmëngjesi. Alo. Mirëmëngjesi, apo më dëgjon? Alo. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Kush na telefonon? Eminja. Prej nga na telefonon, Emine? Nga Velipoja. Nga Velipoja. Emine, ke shku për pushime, a? Po, kom shku për pushime televizoris, po ban veç e dita vaktin që... Ua, Emine! Si po kalon pushime, Emine? Mirë. Ua, Emine, ndje një knaci të veçantë, ne si staf këto edhe si moderator të mëngjesit i ke shku në pushime dhe e din sa këtë kohen kur fillon alarmi, kur fillon loja shkullise. Po, tani, masanej, tash dalen plosh, veç pa kry ju këtë programer. O, falim dire të shumë, Shëmsia, të uroj pushimet kënç me Shëmsia, besoj që ku apo ju merë mira, apo? Eminja, më falj. Eminja, ku apo ju merë mira, po? Po, mirë shumë. Se na këtu se kena hitë shmirë, Emine. Zdia të kanë tregu familjarë. Po, dje ka rashi, sot një soj, kështu që besoj që ti e ke kohën e mira, atje edhe shioj pushimet. Edhe kur të vjen, kur të kthesh prej pushimeve, besoj që e marrë edhe një shpërblim, ta shojmë sot. Po, nëse di përgjigjen, po, nëse di. Hajde, Emine, po vazhdoj, pra. Edhe, se qëfar pytje do të kemi për ty, Emine? Sot, besoj që se di, dyre, kom ditvesh. Sone. Na knoa që me mëngjas, Emine. Po, po, në qështu jo, po marë. Emine, pyetja për ty është. Faleminderit. Si pas shkencës, Emine, cila është forma e saktë e tokës?
Ajo rumbullake, pra gjithë menojmë se është rumbullake, por realisht nuk është rumbullake, është pak më ndryshe se rumbullakja. Forma e... Eklipse më duket, eklipse. Emina, për formën, për formën e tokës, dhe me thonë, i përngjohen është forma ovale, Emina, apo ndryshe forma e vezës? Pra është përgjigja e sakt, po edhe e klip... Ovale. Ovale, po, fix. Po në regull, Emina, ishë shumë afer edhe unë e konsideroj si përgjigje të sakt. Po, se dhe masi jam larkë. Edhe kur të kthesh, Emina, e kesh probleme nga loja shpërblyse. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë, Emina. Që donë ta dërgojmë atje me postë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Vi atje. Hajde këto të presim e mine, kalof shmirë. Faleminderit, tonë tonë. Atare pra, fituesja e pare lojës për sot është Eminja dhe ishte e mrekullueshme. Faleminderit shumë e mine, e ne vazhdojmë me telefonatën tjetër. Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Kush na telefonon? Edoni për Ferizoj. Edoni nga Ferizoj, Edoni si e? Mirë faleminderit. Ka herë s'ke qenë pjesë e lojës, Edon? Nuk kam qenë, po kam qenë pushime, pak. Ke qenë pushime, u knaqët në pushime, Edon, definitivisht. Ishtë pishioni shoma. Atëherë, Edon, po vazhdoj me pyet jam për ty, edhe shpresoj që ti esh i sakt, Edon. Andi, shpresoj. Hajde të shojmë. Edon, ti ke qenë edhe fitues edhe pjesë e lojës edhe herave të tjera, apo jo? Kam qenë fitues e ty në vitamina, për e një ojë, po nuk vitamina. I vitamina, po gjithësisi do t'i keni vitaminat maksimumit ditën e nesër me Edon. Falënderit. Atëherë, pyetja për ty, Edon, është vepra aksidenti, vepër e nën A, Recep Qosjas, apo nën B, Ismail Kadares? Cilit prej këtyne, Recep Qosjes apo Ismail Kadares, është vepra aksidenti? Edona, ke përgjigja? Ismail Kadares? Ismail Kadares, pra, përgjigja është sakt. Faleminderit shumë, Edon, ke fituar një qek nga Poliklinika AMD dhe pastaj mund të shkosh në Poliklinik, ta marrësh dhe ta shfrytëzosh atë për nevojat të tua mjekësore. Faleminderit shumë, Edon. Atëre, Edoni ishte dhe fituesi i dytë për lojën e sotme, pra deri tani nga Poliklinika AMD, kemi dhuruar dy qeke për dy fituesit e tanë, Eminën dhe Edonin, e ne vazhdojmë edhe me telefonatën e radhës. Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, kush na telefonon? Alo, apo më dëgjon? Nora nga Gjakova. Nora nga Gjakova. Nora, si e dhe si e ke fillu ditën sot? Mirë, mirë, faleminderit, mirë. Në regull, Nora, atëherë, po, i ti a je në pushime, Nora, si e, se deri qëta është kretë në pushime? A je në Gjakova, Nora? Jo, unë jam në shtëpi. Në shtëpi. Atëherë, në regull, Nora, shpesoj që edhe ti të shiosh shpejt pushimet, edhe ne gjithashtu të shiojmë shumë shpejt, sepse realisht po na mungojnë shumë. Atëherë, Nora, po vazhdoj edhe me pyetjen për ty, edhe të shose qëfarë do të kemi. Në regull. Nora, pyetja për ty është, qëfarë do të thotë termi apo fjalla antagonizëm? Kam për të. Nora, nëse nga ke për cilë, këtë pytja e kemi pas edhe ditën e djeshme, po nga që telefonuës janë nuk e diti. Ndo shtas nga ke për cilë edhe nuk e ke iden për përgjigjen, apo jo? Në regull, Nora, se edhe sekundat për Norën baruan, duke qenë se 15 sekund që është një në regullat kryesore të lojës, në të më të thamë edhe vetëmja, që përgjigja të jepët brenda 15 sekundave, kështu që e falenderojmë shumë Norën që ishte pjesë e lojës shpërblyse dhe vazhdojmë me telefonatën e radhës. Alo, mirë mëngjesi. Mëngjesi. Kush na telefonon? Bukuria. Bukuria.
Bukuria, po. Prej nga na telefonon? Prej Mitrovice. Nga Mitrovica. Bukuria, po. Ke qenë atë kam pas ndo njerë tjetër këtu në studio pjesë të lojës, apo jo? Jo, absolut, jo, hera parë. Hera e parë, atëre pun vjen po. Shumë mirë, Bukuria, që është hera e parë që je pjesë lojës, edhe shpresoj që të marrësh edhe shpërblimen. Inshallah, inshallah. Hajde, Bukuria. Kom pas. Inshallah ke fat, që lëndoj pytje e letë. Inshallah. Bukuria, a jenë detit e ajo? Jo, une jam shtu në banes një provisë, po. Rego. Jo, s'jam detit. Ma vonë kismet në detit. Po, atëhare, Bukuria, pyetja për ty është. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës në vitin 1989 ishte? Ibrahim Rugova. Ibrahim Rugova, pra. Përgjigja është e sakt, Bukurie. Faleminderit shumë edhe e ke fituar një çek nga Poliklinika AMD, të cilën mund ta shfrytëzosh për shërbime mjekësore. Faleminderit shumë, Bukurie. Faleminderit edhe për ju. Gjithëtova edhe shumë gëzova. Faleminderit shumë, të uroj një ditë mbar, Bukurie. Tong tong. Atëherë e falenderojmë edhe njëherë Bukurien që ishte pjesë e lojës shpërblyese për herë të parë dhe mori edhe shpërblimin çekun nga Poliklinika AMD. E ne vazhdojmë me telefonatën e radhës dhe të shojmë kush është telefonuesi apo telefonuesja e radhës. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Apo më dëgjon? Po, jam shkurta nga Prishtina. Shkurta nga Prishtina, shkurta si e ke fillu ditën sot edhe si është mëngjesi sot për ty? Mirë shumë. Mirë, gjithë shka mirë, në regull. Ky moti i ftohtë nuk po të pengona, kjo vranësirat e këto. Sot mirë është, mirë është, je pak po sot mirë është. Sot mirë është, ashtë në shkojnë ato mësu, herë në zetë, herë ftoftë, adaptohu me se cilën. Atëherë, edhe njëherë emrin të lutem, sepse shumë telefonuesi deri tani, shkurta, në regull shkurta. Atëherë, para se me fillu me pyetjen për ty shkurta, dua të cek që ke vetëm 15 sekonda për të përgjigjur shkurta, edhe shpresoj që t'jesh e sakt. Pyetja për ty është shkurta, si quhet gjuha që konsiderohet si më e vështira në botë? Shkurta, ke ndonjë përgjigje? Hynë, okej, po të ndimoj pak, hynë në grupin e gjuhëve kineze. Gjuha kineze? Mandarina, pra. Përgjigja është e sakt, shkurta. Është gjuha mandarin që hynë në grupin e gjuhëve kineze dhe konsiderohet si ajo më e vështira në botë. Faleminderit shumë, shkurta. Faleminderit, Juve. Faleminderit, kalofsh mirë. Pra, shkurta ishte fituesja e 4-të me radhë e një çeku nga Poliklinika AMD, të cilin mund ta shfrytëzoj për shërbime të ndryshme mjekësore. Edhe ne vazhdojmë me telefonatën tjetër. Alo, mirëmëngjesi. Që? Mirëmëngjesi. Apo më dëgjon? Po, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Kush na telefonon? Hasbia. Hasbia. Hasbia, ku je moj Hasbia? Jam që... Jëm të kep, jëm rëba qep, se amo që 3 ditë renë po ma ndaloni telefonin. O, Hasbia, po më vjen shumë keq, Hasbia, nuk po e ndalojmë telefonin, po problemi është shkaku i linjes shumë të ngarkuar, atëherë disa arrin të marrin linjen edhe t'i kemi këtu në studio, disave ju ndërprejet, kështu që po më vjen shumë keq, Hasbia, po nuk po e ndalojmë, është absolutisht jo, Hasbia. Veç ndoshta që nuk është problem, Hasbia, jemi këtu nga e hana dirit premten edhe kur do që telefonon, pa që njëherë pjesë e lojës, nuk mund është pa që njëherë të pak të. Po, i s'ka problem, jo brena po bojna pak si mua vetë.
Po të shuas bie, unë po e shioj shumë kur po ju kam këtu në studio edhe po diskutojmë për pushimet e juja e për shumë gjana tjera. Në regull has bie, uroj që të mos je lodh duke qepur edhe... Po, a je lodh ajo? A? A je lodh ajo? Jo, si po të shmojnë qepjet? Jo, jam qime shëndet mirë e me sy jam shumë mirë, shumë falemderit për Zotit. Punoj që 40 vjetë. Po, a? Punoj të të kupse. 40 vjetë, punoj jam shumë aktive në punë. Halal të qoft, Hasbie, halal të qoft. Falemderit, falemderit, falemderit shumë. Atëherë, Hasbie, po vazhdoj edhe me një pytje për ty. Edhe shpresoj shumë, Hasbie, që t'jesh e sakt, edhe pse jo të marrësh edhe shpërblime nga Poliklinika AMD. Besoj, besoj. Hasbie, a je gati? Gati. Hajde, Hasbie, sa është si përfaqja e Kosovës, është pytja? Vetë mi, 87. Bravo! Përgjigja është saktë, Hasbie, momentin komplet regjia jonë duke duar troki, gjithashtu edhe Ardi dhe Pranvera këtu në studio. Falemderit, falemderit shumë edhe për juve se jam me mëngjesë, unë jam punoj në shpi edhe kom lokal punoj këtu në familje këtu. Po, edhe na përcjell të në kohën, apo? Në kohën unë e kam këtu makinën në shpi, punoj edhe në dyqan. Po, faleminderit shumë, Hasbie, halal të qoft. Edhe... Familja Agim Ramadani që të jem, edhe punoj tankohen. Respekt për ty, Hasbie, dhe halal qoft, edhe jam shumë e kënaqur që Hasbie ishte fituese e qekut nga Poliklinika AMD dhe Hasbie ishte njëkohësisht edhe telefonata e fundit për lojën e sotme, por që na e ka përmbyllur mjaft mirë lojën për ditën e sotme. Kështu që ju falenderoj shumë të gjithë telefonuesve dhe të gjithë atyre që na ndjekën dhe ju pres me shumë kënaqësi edhe ditën e nesërme, po në të njëjtin orar. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit.